Përshëndetje nga studio programi Doktori në familje. Vim sot sërish në ekranet tuaja për të folur për një tjetër temë të rëndësishme për shëndetin. Do të flasim sot për vështirësinë mentale dhe fizike, si dhe strategjinë e menaxhimit të tyre. Kryesisht do të ndalemi tek stresi dhe dhimbja. Shpesh miqtë dhe familjarët nuk e kuptojnë si ndihet i dashuri i tyre dhe nuk janë në gjendje të ndalojnë shqetësimin dhe dhimbjen që ata kanë, por mund të ndihmojnë me mënyra të tjera. Ndaj për të folur për vështirësinë mentale dhe fizike, të ftuar në studio kam zonjush Cecilia Farmer. Mirë se vini në studion ton. Shumë faleminderit. Jam e emocionuar që jam këtu. Ju vini në Shqipëri për herë të parë dhe keni një mision. Cili është misioni juaj dhe cilët janë përshtypjet tuaja? I first heard of this plan to come to Albania through coworkers of mine at Fillimisht dëgjova rreth planit për të ardhur në Shqipëri përmes kolegeve të mia në Mission Hospital në Kaliforni. Jam shumë e bekuar që kam kolege që kanë një frymë aventure dhe dëmshurie, aq sa të vinë deri këtu dhe të përfshin njerëz të tjerë. Misioni është të sigurojmë shërbime mjekësore falas, si dhe informacion për ndihmë praktike për ata që na ndjekin. Sot së bashku në studio do të flasim për vështirësitë mentale dhe fizike. E nisim në fillim me stresin. Çfarë është stresi? Dhe kur një person përjeton stres? Stress is a word I feel everyone is familiar with, has experienced it. Stresi është një fjalë që të gjithë e njohin dhe e kanë provuar gjatë jetës së tyre. Stresi mund të përkufizohet si diçka që dikush përjeton kur kërkesat e jetës janë më të larta se aftësitë e tyre për të përballur. Mund ta përshkruani si emocion, mund ta përshkruani si mënyrë që trupi ndjek kur reagon ndaj rrezikut. Reagimi i menjëhershëm për të vetë mbrojtur nga rreziku. The fight or flight response that we have when we sort of sense any danger. Whether or not the stress is in response to Pavarësisht nëse stresi është si përgjigje ndaj një rreziku të vërtet, truri ynë është krijuar për të reaguar njësoj kur ndiqemi nga një grabiçar ose kur kemi një provim të nesërmen. Janë të njëjtat reagime fizike dhe ndonjëherë i mendojmë këto ndjenja ose ndjesi fizike thjesht si vërshim adrenaline. Physical sensations is just an adrenaline rush. People call it by different names. Stress is just stress. There's nothing inherent. Njerëzit I vënë emra të ndryshëm. Stresi është thjesht stres. Nuk ka asgjë të mirë apo të keqe që trashëgohet. Është diçka ndaj së cilës trupi ynë reagon kur shikon ose ka një kërcënim. Por ekziston një lidhje midis trupit dhe mendjes për të ushqyer stresin. Ju mund ta trajnoni mendjen që trupi ta ndjej. Po ashtu ka gjëra që mund të bëni me trupin për të ngadalësuar mendjen. Ekziston ky ekuilibër I ndjeshëm, por prap, stresi nuk kurohet. Ka rëndësi nëse është I jashtë kontrollit tuaj dhe po ndikon në jetën tuaj. Një nivel stresi është I mirë për ju. Nëse keni një garë dhe doni të garoni, është I mirë për ju. Është njësoj sikur të pini një filxhan kafeje në mëngjes, që të fokusoheni dhe të ndiheni vigjilent. Edhe frika mund ta bëjë këtë për ju. Në të kundërt, do të ndiheshit të lodhur gjithkohën. Pra, ekziston një ekuilibër I shëndetshëm. Fjala stres mund të përcjellë shumë konotacione, por mund ta etiketoni në mënyra të ndryshme. Mund ta quani emocionim, por në punën time si infermiere në spitalet psikiatrike ka pasur kohë kur sasia e stresit është jashtë ekuilibrit, është I tmerrshëm dhe ndërhyn te qëllimet e njerëzit. Ndaj, ky është stresi. A person's goals. So that is stress for you. Nga si shkaktohet stresi? Whenever we sense stress is such a complex topic that we could talk about for a very long time and why there are causes of stress. Stresi është një temë aq e ndërlikuar sa mund të flasim për të për një kohë të gjatë. Ka disa shkaktarë të stresit.
Kemi stresin me afatet e fundit të detyrave. Unë mendoj se në mënyrë universale, stresi shkaktohet nga një frikë ku në thelb është mbijetesa. Është absurde të thuash që dikush thotë se është i stresuar kur flet para një audience. Nuk ka kuptim nga ana logjike, por ka kuptim nëse mendoni se ai, nëse stërgjyshërit tanë nuk do të ishin të pranuar nga shoqëria, do të përjashtoheshin dhe do të vdisnin. Por ka kuptim nëse mendoni se nëse stërgjyshërit tanë nuk do të ishin të pranuar nga shoqëria, do të përjashtoheshin dhe do të vdisnin. Por këto instikte kanë qëndruar me ne për shekuj e vite. So it can be unique to each person. There are certain fears that are triggered. Mund të jetë unike për secilin. Ka disa frikra që shkaktohen nga vdekja, mbase frika nga lartësitë, frika nga merimangat apo frika nga vendet e ngushta. Gjëra të tilla. Disa frikra janë të lindura. Disa të tjera kanë lidhje me atë që ju kanë mësuar. Për shembull, në disa kultura, mënyra se si vishesh do të përcaktojë se sa rehat ndihesh në publik. How much you wear will determine how comfortable you feel in public. Maybe you come from a society where you can mbase vini nga një shoqëri ku këto rroba janë të pranueshme. Por nëse shkoni në një vend ku ato rroba nuk janë të pranueshme, do të ndihesh i të stresuar. Shumë prej stresit ka të bëjë me frikën e refuzimit. Frikë shumë e fortë. Frika e përçmimit. Çdo gjë do të ishte kërcënim për njerëzit tuaj. Frikrat të tjera zhvillohen përmes gjërave që prindërit ju mësojnë. Mbase ata ju thonë një histori se çfarë ndodh me fëmijët që bëjnë diçka të caktuar. Në fëmijëri, më thoshin të mos merrja lëpirëse nga të huajt. Kjo ishte një frikë e hershme që më mësuan, por mbase të tjerë nuk e kanë ndjerë, sepse nuk e kanë pasur këtë gjë. Frikrat të tjera shkaktohen nga jeta. But other people may not feel that way because they didn't have that. Other ones are things caused by acute life stressors. For example, like being a soldier and going to war. Për shembull, të qenit ushtar dhe të shkuarit në luftë. Do t'i ruani kujtimet dhe ato do të ndikojnë tek ju në një mënyrë. Niveli i tolerimit të stresit te çdo njeri ndryshon. Për shembull, mbase keni takuar njerëz që janë gjithkohës të stresuar nga gjithçka. Ka shumë njerëz që nuk janë të stresuar, edhe sikur qielli të binte, ata do të ishin të qetë. Pra, ne dim që stresi shkaktohet shumë edhe nga truri. Kjo është mënyra se si njerëzit me fobi të ndryshme mund të trajtohen të mos i kenë. Stresi është një temë shumë e ndërlikuar. Mund të flas pafund për të. Një formë tjetër e stresit është sërish midis trupit dhe mendjes. Again, with the mind-body, it's really hard to be stressed without feeling it in your body as well. So the dangers of stress specifically. Është e vështirë të jeni të stresuar pa e ndjerë në trup gjithashtu. Rreziku i stresit, specifikisht është që trupi bëhet hiperaktiv në çdo mënyrë. Është si dikush që i jep makinës në limitet e shpejtësisë. Ai e di që rrotat do të konsumohen me kalimin e kohës. Mund të përballojë energjinë, por nëse është e vazhdueshme, patjetër që nuk funksionon më. Ju do të plakeni më shpejt. Do të krijohet më shumë inflamacion. Është sikur truri juaj të mbinxehet dhe pjesa tjetër e trupit ta ndjek. Pra, kjo mbinxehje ka probleme të tjera. Vetë stresi si ndikon mbi sistemin imunitar? Again, I'll try to explain it as simply as possible without doing an anatomy lesson, but do ta shpjegoj sa më thjesht të mundem, pa dhënë asnjë mësim anatomie. Por, shumë shpejt, stresi lidhet edhe me sistemin endokrin ose me hormonet në trupin tuaj. Shpesh kemi një ekuilibër. Hipotalamusi, ajo pjesë e trurit që lidhet me emocionet, ndonjëherë ngacmohet
dhe dërgon hormone te gjëndrat e hipofizës. Jam duke përdorur fjalë anatomie. Kjo do të dërgojë më shumë hormone te gjëndrat mbiveshkore. Por në trup kemi gjëndra të ndryshme që flasin me njëra tjetrën me anë të hormoneve të ndryshme. Përmes hormoneve bëhet komunikimi midis trupit dhe mendjes. And they communicate the body and the mind with these hormones. Stresi çfarë shkakton në organizmin tonë? Well, it can show itself in different ways. For example, in my hospital, Stresi mund të shpaloset në mënyra të ndryshme. Për shembull, në spitalin tim, stresi reflektohet në mënyra të ndryshme. Mund të dallosh dikë të stresuar përmes ndryshimeve në sjellje. Pra, shihni disa ndryshime në sjelljen e tyre. Varet se sa të varur ndiheni nga stresi dhe ka mekanizma të ndryshme mbrojtjeje. Disa njerëz mbyllen në vetvete dhe bëhen më të heshtur. Për ta kontrolluar stresin, disa të tjerë bëhen shumë të motivuar për të bërë diçka. Suddenly very motivated to do something. Maybe it's to overreact, maybe Mbase reagojnë shumë, mbase duan të bëjnë ndryshime në ambientet e tyre që të ndihen sikur janë më në kontroll. Këtë të ta shihni me shumë njerëz që kanë çrregullim të ankthit obsesiv konvulsiv. Shumë njerëz me këtë çrregullim duan një lloj kontrolli në mjedisin e tyre dhe kjo do të ndikojë së brendshmi tek ata. But anxiety looks different, behaviors look different on everybody. One person will say they exercise a lot. Do t'ju jap një lloj ndjesie kontrolli. Po ankthi duket ndryshe dhe sjelljet duken ndryshe. Disa njerëz do të thotë se ushtrohen shumë për të larguar veten nga stresi. Të tjerë do të kërkojnë të flasin. Disa të tjerë mund të reagojnë dhunshëm fizikisht ose verbalisht. Ndonjëherë i shkarkojnë emocionet e tyre negative te dikush tjetër, kushdo që u del përpara. Prandaj stresi mund të jetë shumë i rrezikshëm. Është shumë e rëndësishme për njerëzit që të dinë si të përballen me veten dhe stresin. Ndonjëherë shohim njerëz që marrin vendime të nxituara. Dhe kjo është shqetësuese kur jemi në një grup njerëzish, sepse të gjithë ndikohen nga emocionet. Për shembull, nëse do të shkonit në një manastir, me siguri do të ndiheshit shumë të qetë, sepse të gjithë janë të qetë. Nëse do të shkonit në një festë të zhurmshme, do të ndikoheshin nga ndjenjat e njerëzve përreth jush. Pra, gjatë gjithë kohës, emocionet përcillen midis njerëzve. Ja pse nëse punoni në një vend ku të gjithë janë të lodhur dhe të stresuar, edhe ju do të ndiheni njësoj. Është e vështirë të ruani një qëndrim të patundur në vende të tilla. Edhe mënyra e të menduarit tuaj mund të ndryshojë. Edhe ngrënia e ushqimit ose mënyra e jetesës shkakton inflamacion në tru. The amount of inflammation, the amount of hormones in your body, really affects even the kind of thoughts in your head. For example, someone could have Ka disa ushqime që e ngacmojnë edhe më tepër trurin. Është e rëndësishme të shohim për masën e inflamacionit dhe sasinë e hormoneve në trup. Këto shkaktojnë edhe mënyrën e të menduarit tuaj. Disa mund të kenë mendime vetvrasje çdo ditë dhe sapo marrin antidepresant, këto mendime largohen. Mbase pinë një filxhan kafeje ose diçka tjetër, për të ndjerë më mirë dhe krejt papritur, mendimet e tyre ndryshojnë, sepse hormonet në trupin e tyre ndryshojnë. Papritur ndihen sikur janë në kontroll. Pra, është një proces shumë i ndërlikuar. Kjo është pjesa mendore. Për anën fizike, ka disa sëmundje të jashtëzakonshme ku emocionet dhe dhimbja në trup janë shumë të ndërlidhura. Personazhet e njohur televiziv, si Lady Gaga, e kanë këtë. Nëse ata janë shumë të stresuar ose të dëshpëruar, ata e ndjejnë në trup më vonë. You'll feel inflammation in your joints, you get nerve pain, and then when, if they did, say, some activity that relaxed them, then the pain would go away. Kan inflamacion në nyje, dhimbje të nervave,
Dhe më pas, me ndonjë aktivitet, dhimbja largohet. Këto e shohim shumë edhe te pacientët. Një nga efektet anësore të stresit është që stomaku aktivizohet më shumë se ç'duhet. Ja pse shpesh, kur dikush nuk ka qejf të flasë para njerëzve, do të ketë ndjesinë e përzierjes, sepse kjo është shumë për të. Te njerëzit e tjerë, bebja e syrit ndryshon. Zemra rreh më shumë, veçanërisht njerëzit me probleme me zemrën, duhet të jenë më të kujdesshëm ndaj stresit. Gjërat që urrisin rrahjet e zemrës, që urrisin tensionin e gjakut, siç e thash edhe më parë, me inflamacionin vjen çdo gjë e keqe. Gjëra që mund të shkaktojnë kancer, gjithçka që shkakton nxehtësi në trup. Nxehtësia është e keqe për ADN-n e trupit tuaj, ndaj nuk reagoni siç duhet ndaj vetes. Kështu zhvillohet kanceri. Për shembull, niveli i sheqerit në gjak do të rritet. Nëse jeni me diabet, kjo ka për të qenë e rrezikshme. Mund të flas pafund për këtë, por këto janë vetëm disa nga mënyrat se si mund të shihni emocionet dhe trupin teksa bashkëveprojnë. Those are just a few of the ways you can see the thought, the emotion and the body working together. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak. Jemi kthyer në pjesën e dytë të programit Doktori në familje në ekranin e TV-s. Jemi duke folur për vështirësinë mentale dhe fizike, si dhe strategjinë e menaxhimit, kryesisht për stresin dhe dhimbjen. Me ne në studio është zonjull Cecilia. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është stresi dhe kur një person përjeton stres. Nga se shkaktohet stresi, dëmet që ai shkakton, lidhja midis stresit dhe sistemit imunitar. Do vazhdojmë të flasim tani për dhimbjen. Çfarë është dhimbja? Pain, it's a form of physical discomfort if we're speaking physical pain. Dhimbja është një formë e parehatisë fizike. Dhimbja fizike është një ndjesi e pakëndshme. Përgjigjet në përlibra janë më të mira se kjo, por është e individualizuar. Mund ta ndjeni në një pjesë të trupit ose mund ta ndjeni ngado. Mund ta ndjeni për një kohë të shkurtër ose për një kohë të gjatë. Ç'kuptojmë me prag të dhimbjes dhe tolerancë ndaj dhimbjes? So, there's a pain threshold for everyone. Ka një prag ose piknisje për të gjithë. Është ai çasti kur ti ndjen se diçka është e gabuar. Disa njerëz e ndjejnë dhimbjen më shpejt, janë më të ndjeshëm, ndërsa të tjerët kanë një piknisje më të konsiderueshme ndaj dhimbjes. Kurse për tolerancën ndaj dhimbjes, për dikë që e ka përjetuar dhimbjen gjatë jetës, me kalimin e kohës, ai ka një tolerancë të lartë ndaj dhimbjes. Kur dikush nuk është mësuar me atë dhimbje, do ta përshkruante si të rëndë. Dikush që e ka pasur për një kohë më të gjatë, do ta përshkruante si të lehtë. Jo shumë shqetësuese dhe mund të vazhdojë me jetën e përditshme. Çfarë është dhimbja akute? Kur shkaktohet ajo dhe sa zgjat? Typically, acute pain, it often results in the stress. Tipikisht dhimbja akute shpesh rezulton në stresin për të cilin folëm më parë. Nëse keni dhimbje, trupi do të stresohet. Presioni i gjakut do të rritet. Shpesh dhimbja dhe ankthi ndodhin së bashku. Mund të jetë për një kohë të shkurtër. Mbase po merrni veten nga një plagë ose ndërhyrje, pra brenda disa javëve kurohet. So typically less than a few months and it receives its treatment and it's cured essentially. Po dhimbja kronike, çfarë është? Nga se shkaktohet dhe sa zgjat në kohë? Chronic pain, it often results from a condition that is not curable. Dhimbja kronike vjen nga një gjendje që nuk është e kurueshme. Pra, ashtu si emri, kronik,
dhimbja është gjithmonë e pranishme. Për disa njerëz, kjo është në formën e dhimbjes së shpinës. Gjendja inflamatore lupus ose sëmundja e muskujve, diçka nga e cila nuk mund të shëroheni. Kjo zgjat më shumë se disa muaj dhe mund të vazhdojë për vite të tëra. Shpesh mund t'i menaxhoni simptomat e dhimbjeve, por nuk zhduken plotësisht. And often you can just manage the symptoms of them, but it doesn't fully go away. Si bëhet menaxhimi I dhimbjes kronike? I can speak to practices in the US, but for chronic pain, some people they will the first thing Mund të flas specifikisht për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por për disa njerëz, mjeku jep një recetë me ilaçe, duke filluar me ilaçe të lehta inflamatore dhe duke kaluar te më të fortat. Disa prej tyre janë për një kohë të shkurtër, jo për një kohë të gjatë. Por për njerëzit me sëmundje kronike, toleranca dhe varësia vijnë më vonë. Unfortunately, tolerance and addiction can occur later. For chronic pain, it often causes depression. Sëmundja kronike shpesh shkakton depresion, sepse jeni gjithnjë në ankth dhe nuk keni kontroll mbi dhimbjen. Është e pakontrollueshme. Në varësi të shkakut të dhimbjes kronike, në rast se është dhimbje shpine, mund të bëni fizioterapi. Nëse është diçka tjetër, mund të bëni ndërhyrje për ta minimizuar. Ndonjëherë, dieta ushqimore e ul inflamacionin në trup. Edhe dhimbja me inflamacionin ndodhin së bashku. Dhe për gjërat e tjera që njerëzit mund t'i përballojnë, ndonjëherë vizitat e mjeku nuk duket praktike për njerëzit, por ata gjejnë mënyra të tjera për të kujdesur për dhimbjen e tyre. Mbase meditojnë, marrin frymthell apo largojnë mendjen. Disa njerëz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përdorin yoga ose ushtrime të tjera me mendjen për të reduktuar ankthin. Do some meditation or deep breathing or distraction. Some people in the States use yoga or other mindfulness practices. Ndonjëherë, ata reduktojnë dhimbjen gjithashtu në të njëjtën formë. Në disa kultura ekstreme, përdorin akupunturën, vendosja e gjilpërave në vende të ndryshme të trupit, që ndihmon në qetësimin e inflamacionit. Calm the inflammation. So those are different ways. Po stresi, si menaxhohet dhe si trajtohet? Just as I've kind of explained, it's if there is a E shpjegova pak këtë. Me çdo lloj dhimbjeje, nëse mundeni, shkoni të vizitoheni tek një mjek. Është mirë të kuroni rrënjën, jo thjesht dhimbjen. Zakonisht, dhimbja ndodh kur trupi kërkon t'ju thotë se diçka nuk po shkon. Keni një plan të detajuar që do t'ju ndihmojë të gjeni rrënjën dhe të eliminoni dhimbjen. Por kur bëhet fjalë për mjekimin, gjithnjë kërkoni këshillën e mjekut. Sigurohuni që kura po vjen nga një burim I sigurt. Ndonjëherë ja vlen koha dhe energjia për të gjetur metoda të lira për lehtësimin e dhimbjes me terapi të ndryshme, si ato që përshkrova, me gjilpërat e madje terapi me muzikë ose art. Like the ones I described, acupuncture or even music therapy, art therapy, things like that. Si përdoret terapia plotësuese dhe alternative për të menaxhuar dhimbjen dhe stresin? I mean, some really simple things you can do. Një nga gjërat e thjeshta që mund të bëni është edhe reduktimi I kafeinës. Kjo do të reduktojë edhe reagimin e stresit në trup. Dhe vetë trupi do të reduktojë dhimbjen. Ndonjëherë reduktimi I alkoolit redukton dhimbjen. Për shembull, njerëzit që vuajnë nga dhimbjet e kyçeve shpesh shohin përmirësime të mëdha kur nuk konsumojnë alkool për një kohë, sepse alkooli ul metabolizmin, si kolesteroli dhe substancat në trup që mund të shkaktojnë dhimbje. Kemi edhe shtimin e orëve të gjumit. Për sa I përket shpërqendrimeve, shpesh humori është shumë I mirë. Muzika po ashtu. Mbështetja e familjes dhe miqve bën një ndryshim të madh. Ndonjëherë të pasurit shumë kontroll mbi diçka
e zvogëlon sëmundjen. E përsëris që mbështetja nga familja dhe miqt bën një ndryshim të madh. Kemi dhe përdorimin e kompresave të ngrohta ose të ftohta. And even using temperature like hot baths or cold packs. Faleminderit për kohën dhe informacionin që ndat sot me ne. Jeni mirëpritur në studion tonë. Thank you so much. You're welcome. Të lutem. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë do të shihemi çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, mirupafshim. Diela është një. Shpesh fillojnë në heshtje.